Po ashtu Islami, prej besimit, prej akides së muslimanit është, ne besojmë që ekziston sihiri. Ne besojmë që ekziston magjia. Për arsye se kemi neve njerëz racionalista të cilët mundohen me gjyku sendet mbas logjikës së tyre të mangët dhe të cekt, edhe vjen edhe thot, po çfarë sihiri, çfarë bakraçi s'ka kësi sende, le, këto janë pallavra edhe mitologji, edhe këto janë për me i tut njerëzit. Mesane, kur ju trullovet truni, kur fillojnë mu sjell, kështu, e mu përla me grune, me fmine, me uftoft prej punës, e prej shkollës, e prej gruse, mu uftoft pra ti e prej këti, atëre hyt gjëm hajde nga me gjetë në i hoq, a din me falë namaz, thot jo. A ke agjeru? Jo. A di shahadetin? Jo. A di këta? Jo. Po qa ma mjarë të hoqa që tash? Ha? Ti zote se ke dit, shahadeti se ke dit, ti angjak, këta që i ke pas jaronat kanë tratu, se shejtonit ka shti ty mës me i besu këtë sende, dhe që ta është ka sulmu. Pse? Me përësit, dikush e përësit atje, edhe thot shko futën trunin e këti, edhe bonja shejtan grun. Edhe grun që e dënë, thot Allahu Teala, e ndajnë burin prej grus, faltart, magjistart, sihirbasat, se më hesha për mdokët sihirbas, mi tha qa magjistart, të se pëlluna të ina abrakadabraka. Kjo sihirbas, kjo bashkëpunën me shejtana. Allahu Teala ka kriju njerëz, gjin dhe melek ose engjuj. Njerëzit janë të krijuar prej dheut, melekët, engjujt janë të krijuar prej dritës, ndërsa gjint janë të krijuar min hama'in masnun, janë të krijuar prej majës së zjarit. Zjarri si është, që e maja e zjarit që ta të lëvit, prej që asa janë të krijuar gjinët dhe janë të padukshëm. Bota e gjinëve edhe bota e melekëve është e padukshme për sytë tonë, sytë njerëzor, normal, njëri nuk i sheh deri sa të hinë shejtani mrenda të ti, atëherë mosh me i pa edhe ti dreqnit tjerë, se fillon me këshyr me sy të dreqit. Dreqin e sheh, dhe sa normal nuk mundesh me i pa. Islami e pranon se Kur'ani na ka tregu dhe pejgamberi alayhis salam na ka tregu se ekziston sihri. Thot Allahu Teala: "Wa ma kafara Sulejman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nas as-sihr." Në surat Bakara ajeti 102, nuk ka bo kufër Sulejmani alayhis salam. Ju e dini Sulejmani alayhis salam ka qenë pejgamberi Allahu Teala i zgjedhur, i cili pejgamber ka qenë djalë i Daudit alayhis salam, i cili pejgamber ka pas fuqi të jashtëzakonshme. Allahu Teala i ka dhënë fuqi shumë interesante. Ka urdhru ernat, ka fol, i ka sundu njerëzit, i ka sundu shtazët dhe shpezët, ka fol me shtazët edhe me shpezët, sikur Allahu Teala që ka tregu që e ka pas edhe një zog që kishte dërgu në Jemen prej tokës Shamit, e ka dërgu në Jemen me shiqu një popull i cili ka qenë të bo shirk, popullin e Belkizës, popullin Sebe. Dhe ka shku zogi ka pas shumë ma shumë mend se do njerëz që kanë kryt e insanit e mend e zogit. Ama zogi më i meq, hud, e ka pas emnin ai. E këta janë hud, këta hud, ai hud o kon, e këta tonë që mënohen me mohu Allah, ta këta janë hud, mos folim që tërsan, dhe më thonë hud janë këta tipat, që janë më zvet, kry që shë kanë. Zogi ka ardhi ka kallëzu Sulejmanit alayhis salam, ka thonë, e kom pa një popull që për i bëjshin shirkë Allah Teala, për adhërëshin dili. S'pa adhërëshin Allahon, po adhërëshin dil. Edhe zogi ishtë që dita, më një arabi kështë tonë, po trunin që e pas kanë këtane, po qa po menej kanë, këtane dili që po përëndën, këta i kanë thonë, zot një krijesës Allah azza wa jall. E që ky Sulejman, ka pas asi fuqie që ka fol me këto shtaz dhe shpez, dhe i ka pas në sundimin e vetë pashtu edhe gjinat. Gjint s'kan guxu me shiqu në ftyrë Sulejmanin alayhis salam, prej tutës që e kanë pas. Këtë shembull Allahit Sulejmanit alayhis salam na e ka dhënë në Kur'an për më na tregu se me qenë sa me qenë fuqia jote, sundimi yt, edhe me qujt vetin ti imperator e lider i dynjas, nuk je më i fuqishëm se Sulejmani alayhis salam, i cili përkundër tërë kësaj fuqie e ka besu Allah Teala. Paramendo era me qenë në sundimin tënd.
Erës i ka thonë, sikur ato filmat vizatimor që janë që hypë përmi tepi edhe fluturën. Kjo ka qenë e vërtet në kohën e Sulejmanit a.s. Thuo që Sulejmani a.s. ka shku prej Shamit, prej Mesjid e Aksas, ka shku në Afganistan, para Amerikanëve ka shku atjene, ama nuk ka vra dasmor, gra edhe fmi, se së konë sifat e ti, qafirat e bëjnë këtë punë, musliman të bëjnë kësi punë, jo musliman të bëjnë kësi punë. Qa ka po Sulejmani a.s.? Ka shku, ka nejt, ka kalu ko, prej drejke, zeri një qini, edhe pas taj eri se ka thonë, hajde mërë, a veç me një se gjade që si në për filma dhe dhe për fluturar aty në të nalë, veç me qësi, është thonë, sikur që përmendim një këthiri, kret me kuaje, me familje, me shpia, me palata, e ka qu era edhe e ka qu ku ka dasht me shku. Që thënë kësaj mesele? Time Machine. Sa e filmi që e kishim pa neve para disa vjete, makina e kohës, me prej këti zamonit, qënat zaman, e ma me të njëtin zaman, kon vitet si kanë lutë. Dhe që ky Sulejman, a.s. Gjindë s'kanë guxu me shiqu, me për që ky me këtë sundim, ka thonë Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falenderimi të konë Allah ta'ala. Sa e mu ma ka thonë këtë mundësi. E disa që e quj, një audit që e quj, sot, filmat që e quj, Sulejman a.s. Salomon. Edhe më nënë me paraqitë se ky ka qenë ai cili ka bashkëpunu me shejtant, me gjindë dhe ka qenë sihirbaz. E pa Allah i thotë s'ka bo kufër Sulejmani, po shejtant kanë bo kufër duke mu mësu njerëzve sihirin, ju allimun e nëse siher. Mu që dikush me thonë, s'ka sihir, është me mohu ajetin e Koranit. Allah i në rujt dalish në kufër. Edhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ittaku sab'a al-mubiqat, runi 7 gjanave shkatrimtare. Mesin e tyne tha shirkut, pastaj tha e siher. Sihirit. Dhe Muhammedit alayhi salatu wassalam i kanë bon sihir dhe Allah i në rujt kanë diku në Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, ju ka dok se e ka grun afër vetit, me po në realitet nuk e ka pas, kanë marri, kanë bo siher dhe kanë vendos prekimeve të Resulullahi sallallahu alaihi wasallam 11 nyje. Kanë marrë kimet e flokëve të pejgamberit alayhi salam, i kanë lidh 11 nyje dhe i kanë fut në fund bunarit. Dhe ka ardhë, Allahu Ta'ala ja ka qu Gjibrilin a.s. dhe i ka të regu se ku është vendi i ti sihret. Një jahudia ka bo, që e kanë marë shërptoria e Ebu Lehebit, qafirit, agjës Resulullah s.a.s. ja kam ledh kimet e flokët pejgamberit alayhis dhe i ka dërgu taj sihirbas jahudi i cili ka bo sihr Resulullah sallallahu alaihi wasallam, e pasaj Allah i ka qu me laqet, ka kalzun cilin vento, e ka shku Hazreti Omeri, Hazreti Ali dhe sahabët tjerë, kanë zbrit në fund bunarit, e kanë marë, dhe Allahu Ta'ala i ka zbrit suratul Falak dhe suratul Nas, kul a'udhu bi rabbil falaq, zgjidhe një nyje, min sharri ma khalaq, zgjidhe nyje e dytë. Më thonë, 11 ajete janë të surat al-Falaq edhe surat al-Nas. 11 nyjet e sihrit janë zgjidh në përmjet këtyne 2 surave al-Falaq edhe surat al-Nas. Prandaj Muhamedi alayhi salatu wassalam na ka tregu se sihri ekziston dhe Hazreti Ali thotë kur kemi hi aty në bunar me pa të poshtë, thot i kem pa roje kryte shejtanave, shejtan të rujt atë bunar, mirë po ata nuk kanë mundësi me i bo asgjë besimtari që është i lidh me Allahu Ta'ala. Andaj zguxon dikush me thonë s'ka siher. Zguxon dikush me mohu sihrin, se Allah i na rujt mundet me dal prej imanit.